Vrasja e Liridon Ademajt në sy të fëmijëve apeli me vendimin për Nail Mustrellin, Granit Plavën dhe dy të dëshuarit e tjerë. Gjykata e Apelit në Kosovë ka refuzuar kërkesën e avokatit mbrojtës të të dëshuarit për vrasjen e Liridon Ademajt, mbrëmjen e 29 nëntorit në Prishtinë. Pas vërtetimit të akt gjykimit, gjykata themelore në Prishtin caktoi në tre nëntor të këtij viti bashkëshortit të Liridonës në Na i Murselit si porositës, Granit Plavës si ekzekutues dhe Kushtrim Kokallës si bashkëpuntor, ju caktua masa e paraburgimit në një kozë gjatje prej 30 ditësh në ndushimin për vrasje në 30 vjeqares. Ndërko, kujtojmë se i dyshuari 4 në lidhje me këtë njëjarje shteta si të dë, i është caktuar masa e paraburgimit më njëmbëdhjet djetor. Me akdendimin e gjukatës e melore në Prishtin, Departamenti për Krime të Rënda, PPRKR numër 309 fraksion 2023 datës 12.12.2023 të pandehurve në më GP dhe KK i ka caktuar masën e paraburgimit në kozgjatje prej një muaj për shka këtë ndryshimit bazuar se i pandehuri në më ka kryerve për penale në bashkë kryer e vrasje rënd nga neni 173, paragrafi 1 nën paragrafi 1.3 dhe 1.4 lidhur me neni 31 të kërështë këpërë kë i pandehurik gëpë. I pandehurik gëpë, për shkak të veprës penale vrasjerënd nga neni 173 paragrafi 1 në paragrafi 1.4 dhe 1.6 të KPRK dhe veprën penale se cili veç e veç mbajtja në pronsi kontrolli ose posedim të pa autorizuar të armëve nga neni 366 paragrafi 1 i KPRK si dhe i pandehuri KK për shkak të veprës penale, marrëveshje për të kryer veprën penale vrasje rënd nga neni 173 paragrafi 1, nën paragrafi 1.6 lidhur me nenin 35 të të KPRK thuhet në njoftimin e apelit.